Zotë Metuku, përshëndetje. Mirë mbroma, përshëndetje. Mirë mëngjes, Mirë aktualisht mëngjes. Atje. Ska gjë se me këtë orën jemi bërë pak lëmsh këto ditë. Si po ju duket betejën që po zhvillohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Në Shqipëri ka filluar, na duket pak si Shqipëri. Në fakt, ashtu është në dukje, por nuk mendoj se është e tillë, pasi institucionet e administrimit të zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një histori të gjatë dhe eksperiencë demokratike, dhe integriteti i tyre nuk vjet në diskutim. Gjithsesi, procesi dhe retorika zgjedhore ndoshta kanë ngjarë për shkak të zërave të lartë dhe për shkak të pandemisë. Po, ju dëgjoj. Duket se, Në që... po, ju dëgjoj, po. Pra, nuk mendoj se kemi një ngjashmëri midis procesit zgjedhor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. As retorikës, madje. Por, duket se tashmë gjithçka po shkon në një betejë ligjore. Po, aty ku ka gjithmonë konflikte ose ku kandidatët mendojnë se të drejtat e tyre mund të jenë shkelur apo ka parregullsi të procesit zgjedhor, gjithmonë ka një verdikt të gjykatës. Dhe normalisht askush nuk mund të pengohet që t'i drejtohet gjykatës për të zgjidhur problematikat. Gjithsesi, deri më tani është vetëm kandidati republikan që është presidenti aktual, i cili ka nisur disa padi, por padit e ti do të shqyrtohen nga gjykata të mbështetura mbi faktet dhe nuk e dim se cila do t'jenë meritat e këtyre padive dhe qëfar provash ka ofruar kampi republikan dhe ekipi ligjori presidentit Trump. Pra, me sa duket do të dojë dhe një kohë të konsiderueshme deri në daljen një rezultati. Apo gjykatat veprojnë shpejt? Në fakt, rëndësi për procesin ka të dëgjohet zëri i çdo qytetari amerikan. Do më thënë të numrohet çdo votë. Dhe sigurisht, procesi ligjor do të jetë një proces i cili mund të zgjasë ndoshta disa ditë, disa javë. Kemi rastin e vitit 2001 para 19 vjetësh, ku ka zgjatur pothuajse deri në 10 orë zgjerja një rezultati dhe një verdikti nga Gjykata Suprema asaj kohe. Kështu që rëndësia e këtij procesi është të numërohet çdo votë, të dëgjohet zëri i çdo qytetari amerikan dhe të kemi një rezultat përfundimtar i cili është i gjithë pranuar dhe demokratik. Po, e vërtet, por presidenti Donald Trump edhe gjatë kohës së fushatës, kur nisi votimi me post, ka artikuluar dhe ka hedhur akuza për njësër parregullësish. Natyrisht, është e drejtë të dëgjohet, të lexohet vullneti i çdo qytetari, por nëse ai është i parregullt, çfarë ndodh? Nuk e kuptova pyetjen, Ka pasur shumë nëse... akuza për vota, po ja u bëj më drejt për drejt. Ka pasur shumë akuza për zarfe të hapura, për shenja të vendosura jo në ashtu siç parashikohet me ligj. Ndoshta për votues që kanë votuar dhe ditën e zgjedhjeve, por më herët kanë dërguar dhe votën e tyre me post. Pra, ka pasur janë artikuluar dhe akuza të ndryshme. Dhe fakti i numrimit të çdo Votimi. vote nuk e legjitimon edhe këtë. Së pari, desha t'ju theksoj se votimi me post nuk është një gjë re. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një traditë të gjatë të votimit me post. Trupat ushtarake të atashuara jashtë Amerikës, amerikanët të cilët jetojnë jashtë Amerikës, votojnë, kanë votuar vazhdimisht nëpërmjet postës. Gjithashtu, por e veçoria e kësaj kohe dhe këtyre zgjedhjeve është se për shkak të pandemisë dhe për shkak të sigurisë së qytetarëve, është vendosur nga disa shtete që të votohet nëpërmjet postës. Integriteti i tyre nuk është vënë në diskutim, pavarësisht se ka patur allegations ose le të themi ankesa.
Dhe akuza, jo akuza, do më thënë që akuza ligjore. Ankesa ka patur nga kandidati republikan. Por, në rastin konkret edhe në shtetet ku tashmë presidenti Trump ka fituar, binqëm si që është Florida dhe Texasi, edhe aty ka patur votimet të tila. Kështu që unë besoj në integritetin e administratës gjedhore, besoj të gjykatat amerikane se do të shmojnë gjdo fakt dhe gjdo provë, që çdo njëri kandidat që do të ofroj, të ofroj meritat e akuzës ose ankesës së tij, dhe të shqyrtohet në mënyrë demokratike dhe të drejtë. Prandaj, akuzat ose retorikat e bëra gjatë fushatës, tashmë kthehen në instrumenta ligjor, në kërkesa ligjore, të cilat do shqyrtohen nga gjykata dhe nuk mendoj se gjykata amerikane, e cila njifet për reputacionin e saj, nuk ka asgjë perfekte, por vendimet të drejta dhe vendimet të mbështetura mbi prova dhe fakte. Zotë Metuku, faleminderit shumë. Ju përshëndes juve dhe teleshikues të Euronews dhe gjithë shqiptarët. Faleminderit.